Para o escolho. E na octubre logo na roda, se kemi ardhë për shkollën, të dhemi me t'ka klasën në aftësit kutizuara. Një shpër nga dhe rota. Së për të më shumë bro, se... Shpresoj që kina nuk kalu shumë një. Së thuj së pas ka benzin, qa shto? Nuk është kur gjë nuk në kushtëm i bu këta fmi ma të gëzumë në dishka. Shpresoj që kam i pëlqimë dhe rota, edhe shumë senet tjera projekte të reja. Muj me shku edhe minim rana, shpresoj që kam në aplitmi edhe shumë kam u gëzu, pasi që janë shumë të në shkallumë si pi komunës, si pi kejtëve. Nëse që kam e gjithë për këtë halë, për halë. Papa Dima! Papa Dima!
Hadi. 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 Had